Foi o ajuda da carota na crescência da vasovanção. Porque lhe deram por costumes o dom para mexer. Me põe na mexer, etcia se chupam da carota, respeitando o método de parve. Nos jedet të tori të ditë të kajut. Pra ndaj ne do të respektojmë këte, vedem do të se marveshja, do të qëtë një pak një qeverit balancuar, dhe përgjësit balancuar dhe një dy parve, në harmonina të që qytetarët e Republikës Kosovës në kanë dhënë besimin në votën e tyre, në edhe në 28 Ne kemi bërë një propozit që kemi vërësua së është propozit shumë i balansuar, që më ndojnë se dhe bëndërë se lota, të rejtojnë edhe më ndërë të vërë në qanë, dhe ndesim të hapës që të ujdemi, të bisedojmë, por që ajo ullje dhe bisedë dhe të ketë një përshëndim, sa më të shtetë, mund të shperim fund të kësa i dhe, në mënyrë që ka bëjmë arveshjen, ose të konstatojmë se nuk ka kushte që marveshja dhe të ante këtu betin në këto pozita, por gjithë sësi me dhënët që të përfundojnë marveshje që nga do t'i qëtëtanë dhe vecina gjërësën kreshën e politika dhe cilë si për kërë. A jeni në komunikim me zbatë të të Mustafa? A jeni në komunikim me zbatë të Kurtin? Po neve Kurtin të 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 kësaj të rrugë dhe kurs kemi qenë një ashtë komunikim, të të komunikim kemi qenë, kurse dhe të qëndrimi i orës është në moment që ullet me marveshje ta përfundojnë ose që kontaktet tona të japin rezultatet që vëtë rezultatet.